Shiko, ka një gjë, ka një gjë. E para një neve duhet, këto janë etapa që do, do të djegi kinematografia shqiptare. Janë etapat e konsumizmit, që do ketë dhe nga ata që nuk do të nuk kanë mbaruar shkollën, do të ketë dhe nga ata. Çështja e, e bërit të një film të mirë nuk është tek pjesa që ke bërë apo nuk ke bërë shkollë. Për mendimin tim çdo gjë lidhet me në film, në kinema lidhet me me pjesën përveç pjesës profesionale, që është pjesa teknika po. Jo, jo, përveç teknikës, edhe ana e regjisë, domethënë dhe, dhe skenari. Por doja të qëndroja pikërisht te skenari, doja të qëndroja sepse duhet të jetë një skenar që nuk duhet të flasi për një ngjarje shqiptare. Sepse ngjarja shqiptare në fund fundit e kuptojnë vetëm shqiptarët. Po duhet të flasi për një ngjarje shqiptare që i flet tërë botës. Mendoj ky është çelësi që duhet të zgjedhë një skenarist dhe një regjisor për të arritur për të bërë një film që sepse kush është veçoria e filmit? Nuk është veçoria e filmit ta japi vetëm në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, tek shqiptarët në Greqi, siç bëjnë lëvizje. Qëllimi i filmit është që të shitet në botë. të shitet në Itali, të shitet në Francë, në Spanjë, të bredhi tëra këto festivale, dhe të jetë do të thënë film që edhe kur ta shikojë spanjolli ashtu me, me dublim apo me, me titrim, do thotë, ua, më ngjan me këtë, me këtë, me këtë lloj ngjarje që ka ndodhur këtu në, ose me këtë lloj filozofie që është pikërisht këtu në Spanjë tek neve apo diku në një vend tjetër. Dhe ky është mesazhi që këta duhet të arrijnë të kuptojnë këta kineastët e rinj që duhet të arrijnë të kuptojnë pikërisht këtë, domethënë Këtë lloj mesazhi duhet të përcjellin. Këtë lloj kinemaje duhet të arrijnë ta kenë në kokën e tyre që të arrijnë për ta bërë një gjë të tillë.